Për të bërë dhe mbylljen e përfundimin, me thonë drejtën, më ka surprizu për mirë dhe më ka pëlqyer shumë. Nuk e prisja të ishte kaq e shpejtë, domethënë Porsche është i manevrueshëm i mirë, po nga që kjo është GTS-ja dhe ka sipërvetes edhe turbon, edhe turbo-sën, prisja që të ishte pak më e ngathët, po jo, me edhe këto zhurmat i kishte të mira kur ndroshe marshet, në përkthesa shumë stabil. Normal kjo ngjan më shumë me makinë sportive se me forestradë dhe Porsche historikisht është majt për makina sportive, edhe pse Cayenne ka qenë si shpëtimi i Porsche për të ushqit në masë në mënyrë komerciale, prapa ato janë kujdes për ta diferencuar nga të tjerat, mos sportivja është nuk ke që e thu. Do provojmë edhe X5M, besoj nesër, dhe shohim si është dhe ajo. Ajo është në nivel më lart, ajo konkuron me Turbo S, po ta shohim si det ajo, do flasim. Më vjen keq që nuk ka më shumë makinash në Shqipëri, zgjedhim mi marr ose naftë ne, ose makina që duken ekonomike në thonjza, kurse kjo është pak më sportive, por kjo për mbledh gjitha, familjare, shpejtë, gjitha të mirë ka surprizuar për mirë, më ka pëlqyer shumë. Se di si është duk ju, shpresoj të ketë pëlqyer. Më thoni a do kishit blej këtë,